Jemi në mujnë e Ramazanit, ki Kur'an, edhe ki Azherim, si kur se thash në filim, jemi duke u mundu dhe ja bëjmë derin, jemi duke u mundu dhe respektojmë, jemi duke u mundu edhe këto dit, inshallah, nëse e ndërëm dhe respektojmë, ki libër i Allah dhe Gjellar, ki Kur'an, por edhe ki Azherim që është me neve, edhe këto dit, kam arë momenti dhe kam e qenë për neve qka, dërmjërcuz dhe shefat gjë. Kush është shefat gjë? Azherimi. Po qeter edhe Kur'ani. Shpesherë unë e ku përmendë edhe sot të ta përmendi. Ndërmjecus do me thonë me dalë dikush midis teje edhe ati që duhet me dënu për gabimin, me qëpëtu. Na sot në dunjo, o vlasni, shpesherë, bëjmë gabime. Mujmi me gabu dhe bëjmë gabime. Edhe kur gabon njëri, pa më përrasish ku gabon. Ka gabu njëri në komunikacion. Ati shkruun 50, ki ka shkut 100. Ka hinë kuqe, po të zumë, po të zumë. A gabove, gabove, ka me dënu, po e kje hak, e ka hak me dënu. Pse? Se e shkele dhe e prishe atë regullin e komunikacionit. Mirë po tash në njerëzit, kur në venaj dënimi, a më nëmi me gjitë, në i të njofë shumë dikuni, me në i shkoqe, nëse me në i paksu, pakat dënimin. Shumë bëm ka ardhën, që ka që evra, që ka me bo? Përgjysi si bilëm të azimin e të njofë shumë. Ose të ka ardhë një letër për me shku në gjithë. E di që ti ki ka busit, ti ato nuk marim, pa ti avan gjithë. Se se më thyrin mu, po e kanë thyrin atë, ki bo t'i shka. Mirë po në gjithë, se herë njëri mundohet me gjithë në i kanë të njofë shumë, që bile t'ja paksoje dënimin ose t'a kurtali që mërë t'a shpëtoje, e nëse të shpëton a i tyje, edhe t'a sës punën, ka ardhë inspekcija me t'a prej shpijën, se ki pas lejen për t'i katë, i ki bo 4 katë. Ski leje, a ma si t'a gjithë në i të njofë shumë, t'a shpëton shpijën. Nëse të shpëton, atë vjen mirë t'i, atë vjen keqë. Valla, hoxha, mirë kam e morë. Bile, bile, kam i adhon edhe një drejkë, edhe një darkë, do të mënon edhe me qarosëm. Pse se t'a ka sës punën? E bëjnë njerëzit, po du me thonë, këtë dunjo, e bëjnë. Kam ardhë momenti, vlasni, në ditën e kiametit, kur kanë me t'ardhë me lashit edhe me t'marën, me t'quë e ka dënimi. Pa të nuk marim, pse ti, se kje frizurën e mira, pa se kje atë, por ki bon diçka ti, edhe i filmi del për parë. Cëli film? Filmi në dënjo, edhe ti e shë vetën se i e ka batli, e shë vetën se i e ka pimtar, e shë vetën se ki ka busi, ato nuk marim pa t'java. Edhe qojnë ka dënimi. Edhe ti krijet e poshë, së në thujsh, o, ku po më qonive? O, s'ku më bo kur gjonja, aja ki bon diçka. Edhe ku qënë rrugës ka dënimi, del dikush për para. Edhe qëpëton. Del dikush për para edhe t'largon. Aj që t'largon edhe qëpëton. Edhe ti tash, kur e shef vetën se dikush dur për para edhe t'kur t'alisi, qëpëtoj edhe t'largoj, a ka me t'ardhë mirë apo keq? Thojna, mirë ka me marë. Po kur të t'vere mirë tije, kur qëpëtoj për dënimin edhe t'largoj anësh, ti ki qef me ditë kush ke aj që më shpëtoj. Kina qef me ditë. A banë me ditë kush jeti që më shpëtove. Atëherë del përgjigje dhe thët, unë jam Ramazani jëtë, unë jam agjerimi jëtë. E moment kur agjerojshe? Del filmi, pra për para. Po, e moment kur të thashin buzët? Po, atë qirit për jashtë të bëjshin ajbare me tije. E momenti kur agjerojshe? Atë të thashin ki i pra pambejturi. E momenti kur agjerojshe? Atë qirit në përpëdrumë më shefshin. E momenti kur agjerojshe dhe të thashin buzët, ere kur korshe, si dhe mos të plesht, pak ma tepër kanë hekë se nasa na e kemi gjithë pak ma hazër. Unë e di prej babës tenë, kur kanë korën temperaturët e nalta, su ka prish Ramazani. Temperaturët e madhe, me drapën kanë korën, nuk e kanë prish Ramazani. Ju kanë tha buzët. E thëtë, unë jam Ramazani, jo sot, unë jam sot që shpëtaj. Edhe bon shefa gji për tije. Thotë për nga mirë a.s. El Kur'anu, Vesijemu, Jeshfejani, Lisahibi hi jam el kejame. Edhe Kur'ani, edhe agjerimi, kanë me qenë për ti shefa gji. Ku? Në ditën e kiametit. Na lusim Allahun dhe Gjelal, që ki agjerim që jemi duke respektu, ki Kur'an që jemi duke nderu, të bohën dërmjërcu dhe shefaqi për neve në ditën e kiametit. Lusim Allahun dhe Gjelal, që të bohën sebeb Ramazani, që Allahun dhe Gjelal gjënohet tona, afë makfiret.